Ja bëri vetes, zbulohet identiteti të dashurit misterioz të ish konkurentes. Pas ndarjes së bujshme nga Beart, Thea ka konfirmuar se ka nisur një lidhje të re dashurie. Ish konkurentja ditë më parë zbuloi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se ishte Fationi ai që i njoftoi, por duke mbajtur të fshehtë identitetin e tij. Por nuk zgjati shumë pasi çifti u zumat, duke u fotografuar së bashku në jug. Në pamjet e publikuara në rrjet u zbulua se kush është partneri i ri i Teas dhe ata e kaluan atë mbrëmje në një lokal natë në Saram së bashku me miqtë e tyre dhe pas daljes janë fotografuar bashkë. Thea duke i tepër komode kreative madje më vonë ka postuar një Insta story në foto me të, ku i duke vetëm krau, por edhe një detaj tjetër, varësia shumë detaj rëndësishëm pasi doli i zbuluar. Mirë po këto detaje që Thea na dha, sigurisht dhe pamja e plot që doli në portale na bëri kurioz në të gjithëve, dhe sigurisht të gjithë filluan kërkimet. Emri i të dashurit të Theas është Ankeleo Hoxha. Dhe këtë na e konfirmon më së miri Gjani Demika, miki Theas, i cili po atë natë publikoi video duke bërë tag Ankeleon nga vendi ku u zbulua gjithçka. Varësia është e njëjta, madje Ankeleon diçet edhe nga motra e Theas, por jo vetëm nga ish konkurentja, mos harojmë edhe nga Fationi, i cili ishte edhe mblestari i kësaj historie të re dashurie.